Një ndër rastet e fundit që unë kam trajtuar ishte rasti i një gruaje 65 vjeçe, e cila vendosi që t'i jepte fund martesës me bashkëshorten e saj, edhe pse ishte bërë gjyshe, vetëm për shkak të dhunës së ushtruar nga ana e bashkëshortit. Episodet e dhunës që ajo tregonte në momentin që mori vendimin për të zgjidhur martesën, ishin episode të mbijetesës, të luftës për të jetuar. Divorcet në Durrës janë një fenomen i pranishëm dhe në bashkëjetesat shumë vjeçare, madje edhe në çiftet që tashmë janë bërë gjysher dhe janë në etapën e tretë të jetës. Dhuna në familje mbetet një nga shkaqet kryesore që i detyron këto çifte t'i drejtohen dyerve të gjykatës, thot avokatja Erisilda Shpata. Ajo përmend dhe shkaqe të tjera që shtyn shumë çifte t'i japin fund martesës, që janë problemet ekonomike, tradhtia, emigrimi, abuzimi me pijet alkolike apo varësia ndaj lojrave të fatit. Ndarja mes çiftit kur në mes janë fëmijët bëhet dhe më e komplikuar. Sipas avokates Shpata, tek çiftet në moshë të re, shkuarja drejt divorcit nuk është diçka e lehtë për t'u pranuar, ndërsa shpeshherë të dy prindrit konfliktohen për kujdestarinë e të miturve. Inati që i shoqëron në momentin që merret vendimi fillestar për zgjidhjen e martesës e bën këtë procesin e zgjidhjes së martesës më shumë konfliktual. Pra secila nga palët lufton për të marrë ato që i takojnë me zgjidhjen e martesës, dhe kryesisht lufta më e madhe bëhet se kush do të jetë prindi që do të mbajë fëmijën. Vetëm gjatë vitit të kaluar, në gjykatën e Durrësit u regjistruan 1307 çështje për zgjidhje martese.